же сойдет ядро. Dhe mirë se po takohemi edhe këtë të shtu në Veçkesh. Po që shë kalut këtë januar, bre? A pa të të ftoft? A ju ka met në i centë në gjepa i keni hargju krejtë se unë në dy avshin e parë? Zërë, viti i gjatë është januari, viti i gjatë është. Po, po, vetë, vetë, se s'mun është mi thonë mujë, se s'kryet kur. Po, shnësh, e në mësutash. Një shok i jam e pa ditë lindjen. Edhe mollëna, mu mledh kretë shoqnia me ble një dhurat bashkë se s'keshëm veç e veç. Kur ai tipi, as telefoni nuk na qeli, as mujtë mi auru, as me taku mi adhon dhuratën, as... Mas dy detve, e taku pa hirin rrugë. Edhe i tham, ku je, mërë të gjë? Ku ke për ditë lindje që s'na qelë që as telefonin, as kur gjë? A i thala i le komik në malë, mos me më taku kërkush heqë. Qa u mërvesh ajo punë? Edhe tha, mos ma urëni mo ditë lindjen. Heq bre, s'po du kërkush me ma uru ditë lindjen? Na pe këshyrim, se kur pi bëjshë dë vjetë, ditë lindjen nuk po të festoj ke mo. O heq bre, as durata, as kur gjës po dëjshë. Veq mos me t'i kujtu vjetë. Bile bele, zdiha keni vrejt, kur pi bëjshë do vjetë, po arrojshë sa vjetë i ki, mos me rajtë. Herën e fundit, e pyta nanën ta me thash, Alla Ile kalëzëm, sa vjetë kom i bëjshë tash? Ajo më këshyri, më këshyri, më këshyri, tha, unë e s'pi ditë mi atë, le më tuj, atë më sëmë shurdo. Qa o puna e kësa jetë e kështo? Kur je i vogël, mule, mule, me lypë më rritë sa ma shpejtë. Kur për rritë është, po ki qef me ta bodi kush, hecë s'po dukësh për qëto vjetë që më tha që i ki. Hecë e bjerën fije njerët. Ama po, koha po jetë, na për rritëm i shumë shpejtë. E kur për këthen kasetën mrapa, krejta i mund, krejta jo punë, për çka? Për pare. E në fundit, kur ta këqyrsh, krejt që atë bënë më knaq, është një rogë mirë, një kerri mirë. Jo, jo, a i gare, ato po, edhe roga edhe kerri, edhe krejt po. Në fundit, një naje mirë, një fjale mirë, me shoqnit mirë, me familje, me njerës të dashtën të shpirtit, asi njerës që nuk ta bujnë rafsh, asi njerës që janë aty për ty edhe kur je keq edhe kur je mirë, ata njerës që janë mirë njohës, dy anë shëmë janë mirë njohës, edhe ti e mirë njohës për ata edhe ata për ty. E vlerësojnë ato që e bonë për ata, edhe ti e vlerësojnë ato që e bonë ata për ty. Po po mduket që të ngajtë mas dësaneve, po i harrojmë ato qka e mbajnë njëri unë gjallë me të vërtit. Shdo që, po du mi ju të regu që am ndodhi para dy avësh. E kam taku një zonjë, në një frutari, ose kështu që shesin pëmë perime kësi gjana. Unë kisha hi me ble diqka, ajo që loja aty rastësht të ble për vete, unë lëpësha me ble lakën të rasojit. Ata në dyqan ma të regun një loj që e patën, musë më pëlqej. Edhe ajo gruja aty ofër, që më kanë dëgju, dirësa onë e kom lëpë lakën, ma boni, a banan largë, ta shurdhna, A priton tha me ardhë diri të banisa ja me tha se unë po du me t'a dhonë një kuti me lakën me rasoj. Instikti i parë, kështu menja që më shkoj, do ashtë ta mi thonë jo t'lut nga më su mundo. Po qash më dëshirë mu afru me mbos gjithje, sa që shkova me një arme to. Edhe, kur u afru më të banisa asoj, më luti me unë gjithë të banisa, edhe për kafe. Po unë nuk isha ku, edhe ajo në gjithë vetë, edhe zbriti shumë shpejt, me një kuti me lakën, ma dha, më thadë boftë mirë, e mputhin dy faqet,
Edhe tha nëse don kutin, kthema nëse don lemaç aty te frutaria, çat dush. Në çat moment, shumë u emocionova. Çat shumë u emocionova, diqysh, adin, për një ma më boni me lot, edhe i ka që mësë me mpa se shumë gjestim i vogël, për zonjën Shefkinoze, se qashtu e pat emrin ajo zonjë, po shumë i madh, është gjest shumë i madh në ditët e sotit, ku gjestet të tila kanë fillu me urralu. Kështu që unë sot, po kom dëshirë, me ja kujtu krejtve, që gjestet e vogla, e bojnë ndryshimet të mdhaja, edhe mos haroni me bo mirë, se gjeni mirë, thojnë populli. E tash po e përshëndes shumë zonjën Noaze, se zonja Shefkinoze, Noaze po e thirkam familja. Nëse po nashe e tash, zonja Noaze, mos haro me shku me marë kutina të, të frutaria, që të takom lonë. Faleminderit shumë. Tash është vakti me i thirë mysafirët tonë. Ata janë një grup që vinë prej një klubi shumë të sukses, shumë të futbolit. Është kjo klubi për të rritur në për fëmije veteran, besa këtu në Prishtin. Me knaqësi, iftojmë në studion e Veçkesh, drejtorin dhe tre lojtarë të klubit Dekoriko. Drilon Baholi, Flamur Neziri, Ardit Gashi dhe Agron Beqiri. Mirë se keni orë në Veçkesh. Mirë se ju gjatëm. Mirë se ju gjatëm. Zdia jeni të e një është të fryera edhe që ajo dirë që ati e mra pa ato një shumë. Unë e pak pëtut na po mësë të të ne jo. Jo, jo. Se i kemi tu do gra e i kemi do kameramana shumë të fort jemi na. Se diçka që ndodhë atje, na ikim të partë, ta e lojmë kënej. Durë të sigur të akum. Po. Fillimisht ju përgëzoj për emisionin. Faleminderit shumë. Për dukjen, për mysafirët fantastik. Për mysafirët për veti po menon. Mysafirët e shtëpisë. Po, aha. Mysafirët e shtëpisë. Edhe për veti, pse jo? Edhe për veti. Sa për këtë kësoj zhurmës, me nuk më s'kon ai formula, ai sa na. Po kartën më s'kon. Jo, po gokort e ofër këtë. Kemi një pistë të aeroplanëve të vegjël kësi. Po maskohe po lëshohen këtu, po mirë ko ka puna, pro. Se s'me shonë me parashuta, se për arët në mas falidhje. Plus, me raste, ndëgjohen do qenë prej knej, ka dhe qenë. Ata janë të mirë, së nangë. Ata janë të mirë, po, shëqerozat. Mirë se keni ardhë në Veçkesh. Mirë se ju gjatë. Për një sanë e di sigurt. Nana Arditit shumë ka më gëzu që ka ardhë Arditi në Veçkesh, që ka dalë në televizor. A po vre Ardhet? Po vre nëna jam. Bile, kur del emisioni, sigur të e ka më gëzu shumë, në ashtë edhe ka më koqë. A i thirë shoqët e krejtë. Sigur, këtë më hollën ofër të këshën të televizori. Edhe na e na gëzu shumë edhe këtë lejtarë gjën gëzu që orë dhe Arditi. Pak si uri me Ardhet. Faktikisht. Këmë rri shumë Ardhet. Kër në këni boftisën, ato krejt refuzeshën, jo, së di, jo, që fa, pëse jo, pëse më s'me ordhështë. Auto të shëna? Po dhe, më shtyshën, jo, në shkoj, jo, në shkoj, pos. Po, e pëse u të shëna, e din? Nuk e di, valoj, nuk e di. A kishë në shkoj? Se di, ka emocionën, ashtë asen që... Unë e menoj që e kam bo punën me ordhar diti. A që lem shumë ja kam bo këti? Jo, se unë e kesh i porin lisë për poshtë të shtyke kush. U shtyshën për mësme ordhë. Po dhe, se unë e zakonisht nuk kam, shtu shumë emocione, jem pak ma... E për me lujt a ndodhë që shtu me thonë unë e jo, unë e jo. Jo, e për me lujt është e këndër, da këtë presin me lujt, këtë dojnë me lujt, gjithë shumë. Edhe ata që zdinë, të thonë edhe unë, edhe unë, edhe unë. Ma bëm pa drejt me erë. Kreqe, të leniri për ma kojë notë, së për që në lujt, veç mu, së për më jatë minutaj. Ama veç Arditi së thëtë. Kësë thëtë, a? Unë në gjithë jam i gasë shumë. A të bjenë shpesh me najtë atë si në rezervë? Jo. Jo, zakonisht i... Jo, dhe i marë, zanë vanë shumë ati... Jo, shumë. Bankinë, që ata është një në ljoj. Sa ti në bankinë në zënë dyve, anë një jetë në kohë, më shkofë një në ljoj. Jo.
Në karoç ashtu hisë, ju që ndruhë. Mastanin. A gruni? A të bjen me lujt? Po, më bjen me lujt, po. Këm pas do e lëndime, po jo, mirë. Mirë më ka e të shtash, po. Po fatë mirë, po më shtinë. Po kanë nevoj, halo për me. Kush gëzohet mas shumë ti kur të shretu lujt? Mas shumë ti gëzohet familja. Po, a ka prej aty në shpe që të tojnë mas lujt se për dzohesh, a pe the naj dora, naj kom? No, ma jam, këtë gjash shpesh i bjen pijshmën, këtë gjash shpesh më ka thonë melon, po jo, atë të vazhdu. Po, omër, se zdi soja mund duvë, këtë din ma shpesh t'i kemë përbëtë. Ma kësil 4 erë bashkë në hunë. Unë jojnë ata me erë. A ka që këtë vetlë, na buzë, na hunë, na kryta. Se që, a, peti, ki nevoj, a, peti, këtë, a, vëdhen që këtë gjë ishë, ty s'damë. Më thonë, i karonë shpesh me shku me foshat, lidhëna, me gjakme. Po mësu tash, po mësoj. A të dhamë ty jo së tamë? Jo, pe tash, në tash, po mësoj. A grana, po do me shku mu kep? Jo me pekshyri lujen, s'ko nevoj. Ren me gjak, qashtu me. Po, me gjak, me... Ne, se fasha që ja dhojnë dimën e parë mjek të klubit që janë atë, po normal, kur ka nevoj për naj intervenin pak ma... Aha. Naj kep, jo se diçka, normal që duhet me shku me maksil. E flamurit si bjek, ti s'përzi është me këta, ti veç rrën vend të ndin atë. Unë jemi fundit, zakonisht i këqyri këta të vro, kur vro në thirë doktorin, ajte ma shpejt. Qashtë? Jemi mes, që më runa. Ti vlus me dorëza, me. Dorëza, his. I ka të ishat ma të gjata, i ka të që. Nëse vro. Vro të kom arditin, a gronin musë të më vjen rani, his. A të bjen në jëherë me prit topat e këti sulmusit arditit? Hes, po më lënë me përfarpune, këtë ftofna, në pi gripit kështu kam probleme shumë, se ftofna, a përndërishë. E ko... Zinë! E ko a gronin përpora, që ta... A rrinë në jëherë me ardhë me të afru? Po, më besë, a i konena, e. Zakonin është të në shkoj, ja thok i këti kërët në i gullë, se këzumë, kej shkoj, ja thok i përndërishë. Flamuri, a gruni të nëjë është arditin fund atje, po arditin dërpremi e vjen në taku me mullin ma shpesh. Me shme abdurin që në dërpremi. Edhe kur dhja po m'golla, normal që me shku me përgzu edhe me fund. Preke njështë. E që shu bone e drejt orte? Me t'njafshëm. Me t'njafshëm, o, si krejt. Për ndryshe, familje e me mon klubin prej vitit 1984, edhe se kena lëshu, kena qëndru stoj këtë dhe i qëtash, edhe u rrita pak e u buna njëherë në dimës trenerë, më thanë të s'po din, trenerë, thajde drejtarë. Masi shpitë që to, i provon krejtë pozitat dhe rësat ja qëllon. Me lypë, tha, dikun tjetër, tha, edhe ashtu trenerë s'po din, tha, dilë bërë në drejtarë qëto. Shërbenu, shërbenu, për njështë. Po, mundëni me pije, me ongër qatë ju ka qëllu. Agron qatë ju e ki edhe një pashtetë. Jo, fokës paska. Fokës paska. Vesh që ashtu me një kështë një kështë një kështë një kështë një kështë një kështë. Së do orë në bukë dvejtën, se ka ditë veç për tjera herë. Për ndryshe, përgëzojmë drejtorin e të e bu një punë shumë të mirë në klub. Falenderit me që nga morë vërë që shumë për nëjësë. E falenderoj se rrinë shumë ofër ekipit, se ekipës të parë, si krejtë grupë moshat i për cilë, është të e bu një punë të mirë, po i vynë alo me bu punë matë mdoja, matë mira. Ju keni aty shumë, keni shumë lojtarë, krejtë grupë moshat i keni, deri të veteranë. U gjashtë, deri për mi 4. Keni ndjerë kogja lojtarë të famshme, lojtarë të mire. Qa do me thonë që kjo më rapa për juve? Për klubin e juj? Është kjo ka një rezervë jemi. Rezervë e mullit të gullë. Ka po menuj që vë bëja i gora, se din që për një me është. Për një me është, me dërte duhet rezerve mullit. Do me thonë, Berisha, që lunë për komtarën e Shqipnis, po. Unë e kom shumë shok të mirë, bile para njove vesu ktheva, keshe vizitova. E kjo është, për posë që është portjeri mirë, është shumë djali mirë. I njejtë e është qyshje në akon për fëminis bashkë, kjo ka posë fatë kam rri shumë, edhe folë punës që e bënë, seriositetit edhe thjeshtis që e ko, kam rri. E a duhet me najtë në rezervë ma shumë për mu bo mëndej me mri pak ma shumë a qyshë? Jo, në rezervë sa ma pak se edhe gumat rezervë të kje rritë shumë pak hi në funksionë.
Realisht që sa ma shumë aktiv me kon, është ma mirë. Edhe pse e triti, kur u shku në fillim, së e di, u kon, në sa e di, në portieri trit. A po, a? Po, u kon karakter shumë i fort, dhe u kon punëtori ma... Si 18 vjeçarë, më zgabushë. Ka shku prej Dykorrikut, ka shku në Kalmar, së e di, stanaj prej Kalmarit ka shku në Lazio, prej Lazios në Atalanta, Spal... Edhe krejt në fund ka vendos më këtë Shqiponia. Jo, në Shqiponia maherët është. A po, a? Po, në Lazio, në pjesë e Lazios. Pra prej Shqipëris, Kalovis, ka shku? Jo, jo, në klubet i kanë dalojnë. Klubet i kanë dru. Klubet më nëshmi ndrua komptaren një ere përfatësën që aty do më thonë je gjithmonë. Ti me komptaren e Kosovës, ja? Po, edhe kjo pjesë e komptarës të Kosovës. Nga ka rohi se, kjo me ru Shqipninu në Kosovë. Ani shumir, një anë e një krej. Në mërë anësi prej Dykorriku, e ka ru edhe Shqipninë dhe Kosovën. Bravo, bravo. Qka mundër i me ndoa prej krejt eksperiencës ju, sa jenit e Dykorriku, diqka që sharake për neve që se din publiku? Se zakonisht në për intervista kalzojnë sa në shumë serioze, na kena fitu, na kështo, na se s'po kena tesha, s'po kena këpuca, që si sa në, apëten? Që unë e për të regojnë, jo, në nuk jëmë konë pjesë ekipit atëve, po jëmë konë shikus, ka ndodhë një trenerit, sa u konë pjesë Dykorrikut, me ma lojtari karton të kojtë gjatë lojës, edhe konë loja shumë e tensionume, edhe aj lojtari vjen edhe pak i vram se në duel, u vra edhe lejtari jonë edhe kundështari, pa e murt ko që jonë, edhe del e manë ku më njashtë, se në vjen treneri, abë, hajde, hajde tash. Kume, i vërë në më ka qitë jashtë me të shakë. A të kalej, hajde him. Në trener mu më ka dhonë të kështë, po të shpime. Se ka po. Bon, tensioni, ka të rejtë loja shumë edhe se ka jetu ato. Tash ju me të thynë, se këta kanë karierë ma shumë, në fushë, në gjveshtore. Po shumë. Në klubet ndryshme, se jënë që i ka ndru... Qëra me konë futbolist është shumë për neve po thëmë se na si përgjithsi, si popull, jena shumë komentusa, pëtën. Jem shumë analista, jem kërgoti krejt trajnera, marrën vesh krejt në futbol. Edhe prej është të tujnë, a, ti shë akonu në e kësha e pëqit gula, e kësha bo që shtë, e kësha bo që shtë. Po, kërkush ma shumë se na, s'ko qefa, pëtën. E vërtet është. Me kona të apëdin me e bëgullë, se me hika tupin për atujt, nësë me psuna gulla, diçka që shtë. Përgjithsi kështë... Për krejt profesionet në gjikurë. Për krejt profesionet gjikurë, në pëdim. Po për futbol është ma shumë, për shamë linin të fësë të thonë, në zërë e këto, se së për deka. Unë e kom qenë në lojën e pare dhe të fundit, që jetës të me, jo të fundit, nuk mojme të për të parën. Nësë është të fundit, që në dhe nëjë. Po vjen e kështë Dykorrikun. Edhe i kom pa njerëzit që apo folshin, gjithë qka të thonë, një nëzere këtoja që dhe ato, që është po din me rok topin, këta të najtë. Edhe kur të vetë që a jetë ti me profesion që po din që ka shumë, thëtë vëllau në gomister. Po! Jo, në s'disë që mi këtu. Jo, s'disë që mi këtu, dhe që më tha. Që unë e fora, shes, në shesh, me që e një posh, kalablakë. Kalablakë, që të... Qështë është, jem shumë, si popull, jem shtë shumë analista, shumë komentusa, për den. E që a ju thojnë kështu prej ashtë, që da analistat, mas lojve? Prej ashtë, të në dzërë e zës për deka. E këshirë. Po të falë sa durë, së është që ndikën diqka, për den. Edhe unë e menaj, se ta shërë, na pej ashtët, na shohin, ka ndodha, për den. Edhe t'li vdojnë. Edhe t'li vdojnë, ka në era, për den, qërë, kur t'li vdojnë është shumë mirë, se t'jem këtë gjeni falë, a kur t'shohin. Së mirë, valla. Valla, së është mirë. Bili është një rast, ka ndzojnë kështu, në se më kona atë, po kërë ka shohin një lejtar në fush, u që bëbaj vetë ka unë, një për atë punë, një mëne, po t'i këshyre ljuje. Si për atë. Njerë jo mëra nëne, ta lajti. Le ma mu atë bunë. Po, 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 di futbol është sa një mirë, shumë t'jep në djenja që të... Shumë adrenalinë. Shumë adrenalinë është. A di nësot dush, full t'i pejo, është t'pa hi mrena me provu se kur t'esh mrena është 90 minuta, kime nga. është fusha këtë gjemë o dhe 160 apedin. 160 me 68. Këtë gjemë o dhe është atë, ti pejo është i duket letë, thua që që kësha bohën e peshësh. Po presës është që gajtë, kur të esh atë i ndryshme. Po që në ju thonë, hajde një heni një herë bre, mi au bo qefin. Përgjithsi, në krejtë sanë e t'i kësha shtizë, dhe me para gjyë. Po, hajde provoje. Po të thëmë si popull jem. A, gërën? Êshtë interesantë të në kom gjyëshin gjallë alo, i ko 96 vjetë, e përshëndeshëm. Gjyëgajme gjyëshin. Zimjerë.
Ai, gjithë kam thonë... Apo nanin, përshëndesim. Azia, e përshëndesim. Ai, gjithë thëjke, hek në futbolin për televizorit, qa kena mi këshyrë na, ketë pëngojnë mas një topi. Qa në ka futbol që pëngojnë mas një topi? Mas një kue, mas një kue, si kena kalzu, që unë jem të shku të dujtë futbol njës. Kërë më ka po në televizor, tha u bo budalë flamurë. Pse këta s'fe marin këtë kanë një topë, apo ngojnë mas një topë? Asë mas kanë topë, a këta mjë avon këtë. Ma e kje që asë si të vjen topë, do të mi mshu. Thërë që shpo nga në ti ki mi mshu, ta në vesh për mërë për mshu. Për që ta po nga në apës. E mas intereson të tash për këshyre dhaj. Apo? Po, se po thëtë jo mirë këka. Ja kështin qef? Po, ja i në qef. Pre që jetë të jazë? Po dhe. Agron? Ne, jo, që ka ndohë mërë, po, herë në fundit që ta shtë rëndinë. Vesh naj të shkymje ka lëzëm. Ja, më shkymje, po. Naj unë, naj. Jo, me këna transferu që ta shtë një brazilian, Gustavën. Po, i në në zhveshtore, na të mënu me komuniku me të. Ai, tu mos dit asë anglisht e folë trenere me të, tu më lua dhe mja vizatu, ke taktika, të vëdin. Këqyra, aj, krejt, na menu që kuptoj diqka, ku bja bënë, fënë ta, understand? Aj, no. Me të më krejt, u dorëzum. E që tha trenerit, e ko bja to, ti, tabelin, ti, që të, e dhe që... Mami. Po më përgjithësi është atmosfera shumë e mirë. Shumë. Menoj që në klub është atmosfera një me e mirë. Klub është atmosfera shumë e mirë. Êshtë po gjagat një atmosferë që është e mirë. Do me thonë, ka vite që nuk prishet në atmosfera është... Jem një meks, a bëden, ka ollëjt për shambull mullin, është maj vjetrin e kepa, bëden, për shambull... Plak. O për du me dhe s'dalën shumë bejtri dhe ko halo është i ri, me shpirë të shumë i ri. I motivoj, pak me këmë dru shumë klube në karierë, në Kosovë më karo me lu thysin shumicën e klube, këmë fitu trofej, këmë përjetu loj-loj emocione. Sa mirë. Edhe është interesant, kërë e kemë në i loj me rëndësi, mu nuk këmë do këtë adin interesant. I shë lejtarë të ri, emocionohen, unë e qatë u momente, më nëna mi qëtësuj, relaksaj, ju kalëzaj që s'bohet kërgjë, kryet loja, hup, hup. Se mu më ka ndodhë, jem rapi ligës, jem bo kampion, apet futbol i ka jetë. Për shambull mullet, i ka ra vjetë me lume një lejtar 20 vjetë matri se kë. Po, e vërtet është, a i 16 e lvijë. 16 vjetë, a i 16 vjetë. Une kum debutu në ekipar, në atë kukur ka lindaj, për shambull. Po. Dhe shta futbol është interesant. Për shëndesim edhe ato është shumë talent. Unë përkomtarën unë anëm 10, Eliver Gashjani. është lejtar premtus, edhe ju rojnë a fat, isho Allah më rrinë. Isho Allah ka fat. Krejt. Aj, edhe së cilë. Së cilë. Ardini se me thonë diqka. Jo, veç. Futbol e është diqka që shtu e një që fjalin? Futbol e është shumë sa një mire dhe për shamëll jem një mekës në ato në kepë, kështu thonë që ka shumë tri, edhe ka vjetër dhe me thonë pak me një mush, edhe e bojnë anë një mekës shumë mirë. Po. Edhe është interesant kërë shkën bëndë, se ta shka ndryshu dhe generata, bedin. Qa është? Po fulli mulli. Jo, po për shambull, mullit i ka ra me luna shta dhe para luftës, në ku edhe matë fështira, edhe tash mi ka dzu dikujt që ka hej kjo e se që ka bo, për dikën që tash që u rrit me teknologjie dhe i ndukën senet shumë, është diçka shumë ndryshë, totalisht. Mu për shambull në ka ra, se prej ka mikrofonin, regjia, po dëshme, në ka ra, s'ka fusht futbolit Kosovës, para luftë e mas luftë që si më shku. Se më konë mas kote klubit, mu baba më kalu, dere moshën 46 vjeqare, u konë kalu aktiv. Edhe më ka marrë me veti ku ka shku, dhe me thonë, mu më ka ra me pa ndryshimin shumë, edhe normal që ato këta dhët më një mullje, këta se mullje s'kalu para luftë, si ka ra. Jëmë konë i ri. O, i ri. Këta dhëtë një krenar që në qëfar kushte pjo afrohen edhe që shënë të ndresh kushte që tash se ku jënë shku kanë lu për para që veç hajtë jënë shku me lu sa mësë më shku krejtë sporti. A të karo me lujtë nëjëherë? Më karo sa jëmë konë i vogël, po e këmë lunë se së më qeke baba me kemë stërvitje. Dojnë dhe me
me gërë. Edhe s'ma blejke hamburgerin ma stërvitjes. Koko! Apo ma blejke hamburgerin a lu nesër zvijt stërvitje. Qarë, kërëtënime. Më karo me lu të generatat e reja ma shumë, derin më shumë dikëm 5-16 vjeqare, më karo me lu të në jo. S'ke dasht, mo? S'ku më dasht. Ke thonë pedic, apo bëj, s'ko ka interesant. Shpirt dhe meli. Aaaa, për që ata e bo drejtër. Dhe që më stëm njënë dhe djali që më konë që se... Që është që atë më apa... Jo. Jo se, po më duket kjo punë me shpirt, apë den. E ki ose se ki? Ja, ja, e vërtetë. Që ata që e dojnë për një ma dhe adhen e kanë... Qef, kështu me bo që atë punë... Kjo është jetë. Dhe ta ndrojnë shumë. Kjo është jetë, do me thonë, të smonë është me jetu ma, pa futbolin. E shone, familjet e jo. Kërës është nona dhe gruja e matë. Kërës janë? Telefonit. Televizori jo në vetë njërët dhe gjelë bërë të një. Asë të njërë tjetër. Të më tonë krejtë fushat e futbolit në bunë. Krejtë vetë gjelë bërë të kimë televizor. A hekin me juve ato? Hekin. Për shambull, mamin të hem, dy heri haron, një her një shok i babit me qunë, lindje, motrën të hem, dytën, e për mu e ka qua gjemë, se baba u konë loj. A shqyqore. A hekni ju me familjarët e juj, me të dashën ka ose me grasës? Ta kanë malet, mulli është i martumë. Po, unë jemi martumë. Po, po, vrejë se ti e. Një martumë. Ani me. Unë e hekin shumë e grupë. Aja s'ko që asë dy herë ose tri herë në finale, kur këm posë të kupës ordëm ka këqyrë. I ka një të shome që i mërë, edhe së ordëm o me më këqyrë. Edhe s'ko që asë televizor me këqyrë. Visë rezultatin një rëzën. Po insistoj se ta shikon fëmi njënë i ko 3 vjetë e gjysë, njënë i gjysë. Insistoj me qitë sa ma shumë futbol, se këmë qef mjo instalu, lojnë e futbolit djemve. Po, dhe. Aja të në kuën, këqyrë në ajsen tjetër. Ja, vej, ta shkyj modhe për thëtë shumë a futbolin. Ta shkja ka njës pak këta për më përkrojnë. Dhe pas ke pëtu një plus për ty që ata djemë. Po. Po, se ti shinkon që i ka të i shakon veç vetë. Po, jës dhjetë, ta shumë që i ka të lujnë futbol. Jës dhjetë, po, dhe veç, jënë ma rallë ndodha, për din, gjoasat janë shumë vogla. Po. Për ndryshe, mirë jëmë të kalu, kështu. Këjtë pesë që akon e kopë? Këjtë pesë. Mirë bjën me tresha. Sa si më në shpikur futbol, si e të shpikur. Po kësyri ka njerë ka pas, po mirë, mirë jena për 7, mirë kohën e fundit. Ardi? Zakonisht në fikend, nëna e më thëtë, në sëni ato ku është televizore, edhe dollim kënejtë, se është arditit të kësyri futbol. Po në është mirë, është plës që dhe Bobin e kësyri me to, dhe po unë jem dë edhe më shty, jem na dë, ja mujnë a krej tjirë, për masi Bobi atër. Mu vëlla, s'po vjem më kësyri tash, në loj se sarë veke hopësha. E di që është ta shekna, bo, ma mirë, mësë hajde, bile, mësë ma mirë për keqë. Kur të vëzhin të shmiza? A, së arve ke nona jam, hopë shumë. Po, se, të të më të më të mërëzor. Ja, më e mërëzu, bile, me fitu, pak tjeket ajo, dhim të maj voget. Jo, që unë një rast, nona jam më konë veç një herë më mëshyrë, kërë këmë luje, më konë pak majri, edhe sari më mërëzu në të, ka dhëm, o e thej komen, Bobi tem, edhe kur u kry Ljoja, tha, ju më rëtha dhe për rajshë atë, tha, së të sojë. Tha, shojnë o në emë, për sojë ardzumë, atë ka njerë me vënu Ljoja, në ka njerë me përshu vecës, ko që... Zvijan, ka dhonë zvi më kërë, se eshë shumë stres, ku isha me të po. Po, zhjithore. Ja, keni të dashur ase femna që i thojmë na? Qëre, që të është ndërprejt, që të është pak, që të është në këshyrin edhe prende mi, dhe më në familje e këshyrin këtë emisione edhe më ndu familje asoj. Me jënë pak... Jënë pak u shpri. Jënë pak... Që që mos në ngutë, mami, mos në ngutë. Ani, okej, përshëndesim edhe ato. E dina të vetë, a kje në skipë.
Edhe pi u tho Marto në ora ato unë po spongoj. Unë te mos. Ja mos ti taj për televizor a? Ta mos e vet se s'kan sigurt. Ja skem, ja. Ja. As fejume skem. Unë po vjen s'kam. Jo, as të dashur. Jo. O gruaja s'lën po mduket. Jo, jo. Po drejt mi bu se si kam ama s'du. Po. A shojmë një video të klubit. A thea diçka ka dështu? A biti, suam e misjen. Mas shumë t'i kea t'in fata. Mas shumë t'i kea, ja. A ne hekim. Njësër, hekim, montaj, kena me hek a biti. Njësër, kena me munu në servitje. Po. A ka ndodh nga herë, na i kush me artë e klubi me dasht me lujt futbol, po talent e që kërka. A ka ndodh? A bëdin kështot, me thonë, po du me lujt të qështë. Po jo, ti vet. Ka artë e kush me talent. Po, kejt me talenta vinë atë. Djali jam, krejt më hall atë, i trullov, i silë. Po. Po, kejt qarë, kejt fmite. Më hall. Po, më hall. Po, aj se din, me se pak edhe për ajgore, po kejt gjysë për ime. Se din baba i atina që e bjen djallin, që ata që i silin të më hall, avë kejt në ledhen që atë, në kjëm të na. Po. Dhe me thonë, kejt jenë ata që i silin. Ka asë i raste që djali jam e ka shutin e furt. Kejtë murin më haprish. Sa vjetë i ka 3 vjetë. Tra nëjtë e shkia. Hajde me pru atë. Po, ka talenta, ka, me dëvërtet ka shumë Kosova talenta, ka dhe kështë që menojnë që janë talenta, po normal që të na e kena një mëtë në klub, se 99% pjestarve të klubit, fëmive që vinë prej moshës 6 deri sa të dalin ekip parë, 99% është fështirë mu bo futbolista, 99% nuk bohen, 1% bohen prej qatynev. Ka shumë disciplina, po, e ka shumë... Disciplina, ka sakrificë të madhe, është ajo mosha 16-19 që e kanë fështirë. Shumë, po, e ndryshimi hormonale që to... Po, natyra nga ka kriju qasisoj që me përbalu shumë shtirë jetën e kemë. Edhe e kemë mëtën klubet që në qëfëse zbohet lojtari mirë, ka mu bohet dhëndër i mirë. Ti s'ka, bële! Të pak tënë mu eduku si sportes. Mu eduku si sportes, që aja është më rëndësi për njëve. Po ndërlidhna të që aja që theja vjen aj lojtarë që nuk din me ljumë, e nën që din me ljumë. I tekët. Po, kur kumë ljumë Prishtinë, nuk është që pranoj që në shumë orë lojtarë në prova. Tash, në erë një lejtor në e pomë që në trupe shepa ka shumë, a është lejtor kvaliteta ju. A po, a? Tash, na si grupa ty e kishëm atmosferën fantastike, erë dha i thamë ati lejtori të risë, a i të na veta a zërë. Dhe në ki parasysh mes 20-ve me hi një i huje. Se në Prishtinë, zërë me ljuë, sene, na i thamë vëllojt, si të hinë, ka me të shtitë reneri, mi më shu topit naltë. Nëse ka lënë stadionin, të mojnë. Nëse se ka lënë, të hekin me njerë. Aj, dulë ma herët, i më shojke topit nalë, bam, bam, topit nalë, se po treneri, e, a i bubu dola, dit janë. Tani, në odhëm të i thamë trenerit dhe trener në e bërë, a i thamë leje,
E la thani e patëm pranu, veç u dytë. E kam pranu, dy dytë e kam pranu. E pranu në ekip, veç tani s'na falë ka i dhe ke ku që am keni bu. Ama shumë mirë. Ko shumë humorin zhveshtore. Futbolli për posë që t'jep knasit modhe, të dukën, t'jep disiplin, jashe ojrin jetë. Me një fjallë të kryon si personalitet të mirë. Po, ndër të mirë për të bëjka. Po, edhe je pozitur. Ata mështetur. Po. E vërtet është, është ndër i mirë, është djali i mirë. Bjam futbolin se për shambull, ku e menën ti për shambull, se më nëshë me ndërru klube, për shambull mulli ka ndërru shumë klube, dhe na ka arorë me ndërru klube, më nëshë, ku më ka arorë me lu për avecin, për shambull, ose për vi, ose në shtimes, zvene që si ku më vizitu asë në herë, si ku më roa nej, jë më konë që ato qytete, ku më bo shëshni rëthina va nej, për shambull, Gjakov, për Zverena, për din, e në sene që ti si menën, për shëshnia futbolit, që shpo dhe për mulli, si karakter formën shumë, edhe formën shumë shëshni. Edhe i bëjthirje, ketë prindve, nëse nuk i quen futbol, mi qune për sporte. Qfar do sporte, s'kallirë. Se nuk është gjithë shkave shkolla. Edhe klubet, menoj që e ka një rol të veçantë, si në shoqëni, si në aspekt tjetës për se cilin fëmi, se u bu paga shumë jeta veç digitale, fëmija shumë në për telefona, shumë a mire që atë energji me jepë një fush, edhe më eduku, më socializu, se... Ka dha se prind. Një detaj. Se për shfrizoj rastin për mesin. Shumë mirë, si e tese, edhe unë për du me thonë një sojtë dhe. Ka shumë ase prind që i bin, do me thonë, të pak të një ore gjysë, dhe i sa të vinë, dhe i sa të veshën, dhe i sa të dy orë, që i bjen 6-7 orë një avt, me i hup, me ik prej telefonit, ose prej kompjuterit, me i me umarë me naj sport. Zdo me thonë futboli, po ka sport e tjera, tash për para ka pas shumë ma pak zgjedhje, tash ka nëtë, ka tenis, ka volleyball. Tjesht me kanalizu që atë energji në diçka produktive. Po, edhe një sen tjetër më rëndësi, senet që se tash unë jem edhe trener, unë e shëso qëfaru likom të fmi që ju shtrej. Do senet që print i thujnë fmive të vetë regullisht dhe fmija singujnë print e vetë, unë e njerë mja u thonu më gujnë për shamët. Shumë interesant. Pse? Se tudën. Se ka një aspekt veçantë fëmija për trenerin. E shuajnë si dollë, si një mësus. Qashtët. Unë e paka shumë jep i këshila, qysh mu ushqy, qysh me flejt me ku, me mësu. E për të ndëgjojnë. Edhe o shumë e rëndësi, kur prindë të më thujnë, o veç vazhdo thujë që ashtu se jim të uknosh kur pishon të shpija. Veshiru ju se po t'il shojnë, po t'ilojnë krejtë. Në spritaj e se është shumë mirë kur ishe qëfar fëmi kim, edhe qëfar të ardhë me kove anë jonë, se kur janë fëmit e mirë... Shumë janë të mirë, e shumë inteligentë, po ka njëherë printe të ne po qëllojnë shumë dembela, e nuk po dojnë miqune për aktivitete. Që atë jo është probleme. Unë e kom një rast për shambull në familje tem, një ofër mi jam i ka pru djallin të na me ushtru në klëb, edhe e ka kry ushtrime të ushku në shpe, edhe e ka thirë nona i ka thonë, Rian, hademi i mullo. Jo, mësë së më ka thonë trenerit. Pas ushtrime, do me thonë qatë shumë e nguin trenerin që ati dhëtë, së më ka thonë trenerit mullo. Zaj, se ka përmenë, sot. Dikojnë, për shambull, të nanë klube përdurum ato në fut vitit, këna mja opo librezat e shkollës, a jeni krejt në zonë sa të mirë, a jeni me 5-6 krejt, se për ndryshën nuk mune marrë me ljumë futbol. Edhe këto dhezin kanë. Nesër tash, jo krejt 5-6 të nevoja mi pas, se disa fmi nuk i dojnë krejt lëndët. E vërtet është, amon. Po, me nëndësi më kënë të mirë. Pa ka shumë. Me shtit pak të me punu, me nëzit pak me punu. A jeni për një kongë? Po, me kënësi. Pa plëmja. Një kënge, sot është arbri me neve veç vetë, po kërë nuk e ka heq atë problem. Veç vetë. Pa në dirit arbër. Para bilar la bamba. Por ti seré, por ti seré, por ti seré.
Që është me neve sonte, edhe që na ka këndu një këngë se gratë, po thonjë vazhdimisht, po na këthen arbri mrapa, pak nostalgji po ju ngjallë grave në publik. A une, që ka du shko u thë me këngë, njejt. Njejt i du. Po më nëjë, këngë të mira. Falenderit shumë arbër. Ndërsa tash i falenderojmë, do më thonë, kjo është momenti ku na veç falenderojmë. Falenderojmë sponsorët tanë, që janë Goja, e falenderojmë ujin e rrugovës që është gjithmonë me neve, e falenderojmë Golden Eagle, këtë pijen energjike që e gjeni ka do, e falenderojmë Vipa Chipsin me shije plot e plot, e falenderojmë, konë mëre, ku me thënë? Që, qërë, qërë, këto qokolatat, qëtash ju japë, qëtash, se thanë që ato qokolatat api manë afër vetës, pëse? Se nuk e dinë që i hamë sheftë. E falenderojmë Crash Cafe-në, e falenderojmë Upay Card kartelën kulet, e falenderojmë pashtetën për feta, e falenderojmë bankën private të biznesit, e cila është një sponsori risa, sa ka ardhë, ku e lashmër telefonin, e banka private e biznesit, e ka për momentin një farë oferte shumë të mirë, që e ka një normë rritëse për klientët të cilët për shambull, ki shku me shti pare atë, deri në 30.000 euro, përmi 30.000 euro, ata t'i apin 300 euro bakshesh. Mandej, përmi 50.000, t'i apin 500 euro, që vla se në knoqe. Mandej, përmi 90.000 euro, 900 euro dhurat t'i apin. Të natë mirat. Kjo norma rritëse në depozita, ku ka 3.33. Falenderit. Ndërsa tash është ai momenti me i falenderu ata që mbojnë mu të bukur, se me bu me mpa në rrugë. E falenderoj Adolën që më veshin qdo javë, Adolën e gjeni në Prishtina Mall, në Katin Zero, loj loj veshje. I falenderoj sot Adelina Hasanin edhe Tina Frangun për këtë bukuri peheri. Adelina, bashkë me qikën e vetë Elin, edhe Tina bashkë me qikën e vetë Gresën. Do më thonë, Adelina me grimin, ndërso Tina me flokët. Faleminderit shumë, shumë, shumë. Që shkeni punë të me Bartoleta? Zirë, mirë. Mesëm. Së orë në avesë si dinë. Së është të dinë, Bartoleta është të dinë, shkasë. Një Barcelet kështë që është me nxarjet vërtet, për thamë. A, Barcelet e vërtet. Kjo lidhët me profesionin që e komo, ne, si portier. Një trener, i ka pos tre djem, edhe njënë i pëtyni o kom portier. Okej. Tash, kërë kam vetë sot djem i ki, ka thonë dy djem e një portier. Ha, ha, ha. A i ki 3-2, i ka thonë, jo, 2 djeme një portier. Se zakonisht portieri ku eshte në kryt, lejtarë nuk gëzojnë me shti komën. E thonë kështë portieri e pak vëdallë ku eshte në kryt. Ko gja pak. Një dros.
Ekstasione zgjedh në karierë temi ku ngucë kolegët e mi, portierat. I thëjsha një kohë kur kum lujt një ekip, s'pja përmen e emrin se i dhonë ata kolegë si i kum ngucë, i thëjsha pëse bre në thuj neve glupa, adin, thëjshë ne i folë për vetit. E kështu që i përshëndes, ata e din për këtë. Ajros. Ama kush është kryesori atë? A? Kush është kryesori? Për ti... Për ti e rap. Mo se më rej në ai kështu. Që mu se më rej? Kryesori, do më thonë, në ai që kjo është pak edhe për hajgore. Për humor. Për humor. E përshëndesëm. Por tjeri është maj pameqën i mësë mi thonë, në ishë maj pameqën i në ekipë. Po kryesori maj pameqën i o të të reniri për tjera. Ashtë po mu i me thonën e si e më dhe kërënë. Në më kërështë të fyrës. Në fyrës. Katastrofë. Në jëmë pajtu me faktin. Ja, kjo është kejtë... Kjo ma shumë humar. Shafoje, humar është. Po sigurër që është humar. Se pak po prejkë, na po s'kogurë. Jo, jo. A ty jap ka një qokoladë, se po mdu këtë për mërgjume. A? Jo, po valojnë, koftë kësë metë, ka një qokoladë, se e meritojnë edhe ashtu 2-4 gjoshtë, gjithë i numërojnë të sajonë. Që kur s'do na mi musë, s'kogurë. A? Jo, ti me krash. Jo, që Londri. Që atë lojtë fundin më sara. Një marë të rëkitje për krashin. A, dhe. Krashin, një në rritë. Ndojeni. Një në rritë me qokoladat e krashit. Ndojeni. Ajo ka shku në regji, Hana. Neve në eptin, za dyqyrë se në bërë të trenirë. Ka përdojnë edhe një ka? Ja, zë para trenirë. Para trenirët kështë si hojnë. Vesë dhe tri kanë metë. A e ndani për gjysi? Qërë, për mos mu i dhu këta ami, trijat mu. Ma ndej po dhujnë për tjera të smëti. Qërë, ne kom zemrën e madhe. Qërë, për ja u kom dhona? Qapshe. Qapshe, drejtuar i mirë. Unë, ndoshta me au dhunë lojtarve, se ju vinë ma shumë energji këtë ju në... Ruje një fotografin, se kena me lujt lojen ma vonë. Po, po, falinderit. Mos ja kaldoni një tjetërit fotografin. Okej. Me që... Unë e pasna. Me që se një djallë që e komë në një album për 2 saat a mush. Se? Ko që mi ongra? Se? Që aty është bropa në skejnës. Që të kuka? Mropa kuka? Mropa është. Njo ja dham. Po, po. Njo ja më si jepë se ta mush albumin ajt. Njo më si... Me paketa. Që më bledha të në tjera. Ajë sa është vilëmisht i në gjëna, ato nona tona, atje vilëmisht i në gjëna. Po përlo, që të mrapë. E ledova një barculet, sa unë dhe gruja jam për 25 vjetë kemi qenë shumë, shumë të lumëtën. Ma ndej u taku, mu martu, me dhe mo... A ka kuptu për tjere? Shkos, ma. Në reprizë është, e? Qa ke që kje vre? Qone, është, nuk ka Barcelet. është në gjarje vërtet, po në për të regojmë në forën Barceletës. Me një qytetës diku në Kosovë, do djemë të vegjel të u la me një rejë, kuna e. Ljumë. Ljumë, falë. Edhe u arë një, ata i kam pas ka 10 vjetë, 12 vjetë, në ashtë edhe ma shumë, se di, edhe u arë një pak ma i më shumë për të 16, edhe i ka po ata tuk nështë, tuk cyu, atë të delë, këse ajë. Logi të i këshirë, a be o, gjësa, kërim konën e këshirë, kam të lesë pak, kërim konën e i mrej me arusha në male, 20 metra dru veti ku më qohë. Më ka një kelefante. Po, ata pak se e marin se për hajgara, atë lakën e sene, i nguca ja lakë këtë qështu ka pak. Edhe ndahën, në momentin që ndahën, thëtë, a i më dhe fosën, ku me di që a ka pas në e farë problemi në shpërë dhe i thimë, o djemë, hajde edhe një sanë, thëtë, ja u kalëzëj. Ha, be ojë, të regana, thëtë, qërë qapë ju thëmë, kur të martoni?
soher të fleni, edhe të keni mardhonje me grunë, thët, shteneni me nënshkru. Se këtë plakët të njetën të abën sens këtë vjetë të njëri. Sens këtë vjetë, e këtë nënshkru me qëtë. Ta se kuptujnë amë. Ashta nuk e shumë ashtë të përse të mëjtë. Shefe fotografin. Apo? Unë nështë dhe pëtajlë pejtimes, po pëdu me kalëzu për futbol që në ndohë dhe në apedim. Zakonisht, në pysin kështë të thujnë, me qa merë është apedim, edhe ti thu futbol. Dhe të pua, apo në najsen tjetër, për futbolizim që kjo profesion një janë. Ose për shamull dvejcin, as mujte me doli ashta. Jolla mujte, apo s'do, është anë kësru, ma mirë rruga. Edhe për dvejcin, a merë pore, a? A pagun të ja merë pore? Profesion është be që kjo, pëtën. E që të odisht të pagun. Nështë dhe e marim vërë që tash, që ju paguheni për këtë punë. Profesion është edhe këtë dhe nauke. Dhe pse realisht maherët t'ju në konë rogat ma të vogla, e kanë luë edhe papare. Kanë ndrua, po jenë ma mirë. Shumë ma mirë. Ti e drejtor, po a jonë ma mirë rogat. E, a me kanë zuqës. A me kanë zuqës o si në morë rogat një. A për dualin rogat me t'parin a jo, a maherët? Ka vënis, a veç bërës nuk ju kemë. Jo. A për dualin rogat, se. Për dualin rogat. Vënisa ka. Dhe që bërë që nuk ju kemë. Në Kosovë, qaj klubë që si jepë rogat mirët veshle. Ma gjishë marim. Këtë lejtartë jemë shokë me zveti. Kaldojnë. Në njerë mirët vesh. Ta shqyra dhe një ndrejsh kushtet këtë klubët, edhe jënë vedisu. Po. Edhe pëvlerësojnë punën e lejtarve, edhe pipaguin shumë a mirë. Shqyra zëtë, se e meritoni do tënë e ma shumë. E meritoni, e vërtetës. Agrona, a dinaj barë që letë? Aj, ta shna, qështë në maherë dhe që plus 18, po përthom një pak, pak, me e bujt. Pani, plus 18, në aboj me pip, me kësi. O, kri, pro, hajtë që me njësëm. Ta shë një futbolist, pja po në grus vetë, dhe para ekranit ato të këshyrën, të vizionë, tha, që apo këshyrëm sot, tha? Apo këshyrëm futbola, filma për tritun? Ja, bo, na, ja. O, burë jam, futbol, di me lutë. Jo, s'ka e kur gjagra, më s'ka një më qatë një. Unë e petregoj prap një ndore vërtet, kjo ka ndodhë në familjet e na. Na në ekip keme dhe lojtar prej Afrikës. Edhe ata banojnë shumë ofër shpisë tonë. Do me thonë, qa kanë nevoj, të në kohën vinë, ose në telefon, ose vinë kërkujnë, ose qa t'ju duhe. Realisht, gati jënë si familje jemë bashkë me ta. Edhe... Këna pas një kujdestare të fmive që ka najtë të shpia, që kujdes për fmit, edhe një moment të hinë dhëmë, edhe e ka thirë babin të eme, e ka thirë datë, se fmija e mi e thirën datës, jo gjësh, po datë, edhe ka thirë datë, datë, na veqenetëm ziljen që e bon i zilja, tha po të thirë një kinezë. Na, unë telefon, unë nuk jam nova veshën telefon, edhe u dollë kë, ku me di, qëfar kinezi, kalëzikin gjallë, në më, qëfar kinezi, tha, kur për dollë, tha, e afrikanci, tha, ishku, më dhimi një kinezi. Mullë edhe një mullë, hajde se... Unë më kanë ardhju që ta shkejtë. Bënë e skip, hajde ardhët. Në është ta kanë ardhju. Drejtori për thotë. Po, po, nëse këna orë në emision, ta shkejtë. Nështë edhe e keni një, po, pe tregaj një plak i shkon ofër, ofër me ndru jetë, apë dhe një shkon momentet fundit edhe i thot grusë dvetë, thërmi djemët. Edhe, dërëso shkojnë ata djemët, a i plaku vishë në rënjë jetë, apë dhe, edhe nona e vetë i thot aty në djemëve, boba e lanë i amanet para se me dikë, i thot aty djollit ma, thot, bashkim, thot, ty boba, thot, ti la katër shpia të gjamia e lopit. Thët, hajdi tjetër i dyti, thët, ty besim, thët, 5 në Dardani. Aj tjetër i fundi, thët, afrim, thët, ty t'i la, thët, 6 në bregdjelit. Edhe, ata djemë të këshyre, thët, qësh boba, thët, gjithë këtë pasunie, na nuk e këna dit, apetin, ka, që s'këni kalëzu më erët. Thët, po qëfar pasunie, po ja ka do me shkip tomli në djemë të një. Ha ha ha!
se pasna rrëva. Asë në se pasna rrëva. Esh, i së rëvona, bro. Këtë në shkëp në për qëa shmi. Par bazu një dhe, këni me shkëp të unë. Edhe këmë kërën e shtina, ja. Me shpo bëna e pikëve nalë, ping, ping. Ishim pikë maksimumin e kjerë. Mu më kujtu një nxarje që më ka ndodhë një loj. Luj shumë në stadionin e Lopit në Podujev, në atë ku, u konë shumë fusha e keqe. Ekstrem lë që konë. Edhe aty të portiri, mo asë loqit, su pa i ke kejt ujë. Së mu isha asë kom i nëzirë pi loqit. Edhe u bu një korner, erë një lejtari Lopit, i pak ma i shkurt me trëp, erë mu afru mu, ati ja kishë jep treneri vetë detyren me më pengu mu. Edhe kur erë laj klup, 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 hinin lëq, mu afru në gatë, ja bu në ashtyja. Së në ashtysha? Po vrom. Tha, ja, ja, qitu, tha, edhe usil ke, qitu, më ka thonë treneri me të bloku, tha, shpëruju se fell është të mikë. A dim nëtë. Tash janë njësën bashkë lejtarë të ti, e kishë me to. A i qashë u bu nërvoz, i tha ikve trener, tha u dullë ma anej. Tha shkoj ma atje dhe lësh ki qullë vuna. Porrin telën. Tha një apësha, hajde, hajde, hajde të tërë. Porrin telën që atje. S'kjuj ma futbol. Sa erbike topi gollaut, u dufke me shti topin qëto, e merë shalloqin, e ndrejt shasi koder, e që të shatovi në... E me rok! Edhe e shkëtë i shamër përë. E ta s'ka është, ma? E ta është, ma nuk ka është. Ta është s'ka. Olë, për të bëllë që i kam bu edhe federata, edhe krejt njerës që i mojnë klubet, ta është i kina fushat shumë të mira e s'pe përjetë. Shërë zëtë. Ve që ka posë një falje zëti që i lëshë.
Cili i mundon ma shumë kolegë lojtuar të tjerë? Me ndruna e që. Cili nuk pushon kur? S'nale të lujtë, s'lodhë të kurë. Agrone. Cili ka qef me flajt ma shumë? Lune viqëm. Edhe unë jam... Parroj lune. Parroj më gjellë që. Cili këgjyrë futbol ma shumë? Krejt, vëlla. Unë e ma spokti. Edhe unë e s'këgjyrë shumë. Cili lume bastore? Asni unë. Asni unë. Asni unë da lu. Por, cili ka lume ma shumë? Cili shonë ma shpesh prej nervozës kërë të lujtë? Cili është ma shef? Shaj me katë është. Drejtorin e një. O, drejtorin e një. Cilin halohet gjunana me papuqe? Ja. A, lau. Kredve. Cilin cja kalohet në anë ateshat? E s'kase. E s'kase. Mamat e mira. Na kanë cilut mira. Kalohem të tabu. Okej, a shojmë fjallën e parë për Ardin? Arditin. Arditin, a garantë frasin Ard? Se dirë. Ardet. Ardet. Pa që ato fjallët poshtë, këna më shpjegu që është ajo në altë. Okej, ka të bëjë edhe me klubin, edhe me fëmi. Trenere? Jo, është pak më ndryshe, shkën me thithë. Me thithë, diçka. Bje, bje punëtore. Po është... Ku vendi? Është vendi ku shkojmë atë. Akademi? Ma poshtë. Ma poshtë se... Shkollë, shkollë. Bravo! Shumire kështë këtë. Kërë qa po di me full, a? Po, apër zhe? Qa po di? A shkollë vëqet e pak qëtët e pashtetat? Po, qa po di me spjegu mirë. Okej. Hajde, prof. E në zetë, që është një farë... Qaj? Jo, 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 që i thujnë, talash në dzejtë. Kompirë. Kompirën. Bravo. Bravo. Që që dojnë? Qa për di, a? Qa për di, që bravo. A tatina. A vjen në flamuri. Ajde. Ullu të flamuri. Po. Suksese, më sotë. Sa du të pashtetë. Më sotë të pëdojnë ke. Êshtë i gote, sanë. A piti, a piti. Alo, s'ka dollë, ka dollë. Okej. Ju me gjiste, ju. Vish me fjallë duhet. Me fjallë. Klarinat. Klarinat, që shtona i sanë. Saksafon? Me fry, instrument, është pak i gjatë, muzik. Klarinete. Klarinete? Ju. Aje tjetra, se di aje brënë, s'ta që është krej. Saksafon është. Jo, jo, në bryshë është. Qashtu që rinë anë është. Me fjallë që zbënë. Aje kështu është brënë, s'kejt, po jam n Me fë edhe ajo. Flauta. Flaut, po. Unë i kejtë fjallë që zbërmi për me, një për me. Po, dhe të parë. Sa të zbërmi. Kejtë atë portieri. Kjo ka menu që shë atë e në instruksionet. Po, së përkuj nga një dhe pak sa të. Kejtë e përdorëm rjetët sociale. Facebook. Instagram. Instagram, gjishti. A petë e ma qa së dhërë? A po bindë? A po bindë? Si së më storje. A po krejt? Foto. E këna gjitë halo? Instagram? Po! Qo në përkëm, Adrien? Krejt i tha. Krejt i tha i ke. Qëto jo, mira? Drejtorë kontra ish, se u habita. A te lojna me bo me gjithë dhe me vjollë, kështë si atë që lojnë. Me gjuhë, kështë? Jo, me dorë. A, më falë. Nikado. Numra. Nikado. O, kjo duhet vesh me fjollë, se ndryshë letë është me gjithë. Po, shokë e komë. Përë të kalonë. Trener. Dhe me përbërë, ku brujt një atyre. Plus, më zarën një ka punën që shëka, po duhet shpejt e shpejt me shpejt. Hajde, drejtore. Po shpejti, qa e fjolla, qa është? Dhe më bërë, ma bërë.
di qa me s'pjegu. O, sigur të pas ka ushtru për një kafsh, është e madhe. Elefanti. Jo. Gjirof. Kur s'keni me mujtë një aqëllu e amrën, është e vërtet. Është të gjaj madhe, është... Rinoceron. Bravo! Rinoceron, e unë në Bravo, që e dur. Bravo, arde. Ama jo s'pjegu va mirë. Se dhe e fështirë. Bravo. Ka spjeguar mirë apo? Hajde Agron. Faleminderit, hajde Agron. Hajde. Opa. Ku më ordo atë se çfarë po di? Ofrona nga Tarditi si shumë potent kjo. Shumë potent. Atë që më ordo në mision Albi. Më vjen atë. Oh. Oh fjalë. O problem e kim, da që shmi asu e gu këtë. O, vesh, vesh fol ti, që ku e kim. Jo, jo, krejt. Vesh, koncentro pak. Kasë gu të me thonë, okej, pesha. Pesha e televizori, ashtë. Në për ndërtesa jashtë. Për ndërtesa jashtë, po. O. Reklam. Jo. Artistat. Bravo. Ata e të folim, më su nëllë. Artistat. Artistat zakonisht kanë qef me shprej artin e tënë në për disa ndërtesa jashtë. Edhe ato që kënë. Jo, bre, këse... Andryshe, që në dhe... Grafik. Jo, pak më andryshe. Ku jënë të vendosu në që ato, për shambullë? Në për mure. E, si që uënë, mandej? Ndryshe. Mural. Bravo, Ardit! Bravo, Ardit! Bravo, bravo! E meriton. Po, po, ola. Ha! Për me i zhveshtore që nga duhet? Dera. Jete? Dera. Komt. Jete, po... Bravo! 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 Faleminderit shumë! Kalojmë te pantomim në piktur. Krejtë sytë në ty i keme. Detyrat e shpisë, ka. Detarin deshje se jardet. Faleminderit. Hajde ta këshyrim qa po të del. Den, apo? Den, den. Poj, po më në una... Vesh më se në zinë tabelën kur vizatën. Po më në una më atlet. A, vesh dhëtë me kalzune, ara? Vesh me vizatu duhet. Ja, me vizatë, me vizatë, me vizatë, me Sërë që më shumë i mirë, dhije që me të njafë shumë, më lojë më kanë qitë në të vizatë më shkullë, se sërë që... Më në me vizatu, që është den te? A, dhe se si vesh. Vesh më atë pak, arde. Detaje, që e bojnë ato, karakteristika që e bojnë ato. E ko qështu, e ko një... Qa doj? Që rënë mi tohë. A do më edhe me full? Jo, zë... Pa, i tash! Po i full, ja? Êshtë telefonti a e cirku që rënë daj? Jo, jo, po tash që zdi me... Jo, zë... Mësë breshk! Shko, se... Tash që... Si trampoline ke bu! Po së di asë që me bot, kalzova që me njëfë shumë. Qa është ajo kryes? A zgudzoj me full, heç mi avjep një ndim, ha? Jo, zë ato, zë ato. Rënë mi qita, që e ku mbo. Po që a ke botin e zë gjina? Jo, kof, për menim temë, sytë e mi jo kofsh. Êshtë një të tarë? A, së zogë. Së këndër bëjë. Jo, be, kalli. Bravo! Falim dirë që ma një muve, që kjo është kalli. Që ma që e Që kjo është kallë? Hadë këshën e pesive të mi pëton dhe dem kallë është. Falemderit a vjen flamon. Falemderit a grën. Shumë letë u konë, shumë mirë kësë. Alla i lati ta me s'kim, shumë mirë. Me s'pjegu po a me vizatim. Adi jo që e këni pos 500 vizatim. Unë e kalëzoha me gjithë ku më këpju vizatim. Unë ja ku morë motrës. Që ta pëllojnë edhe kur më se fshinë. Ka... A mu edhe me full? Ja, e që fajtë vëse letë është, një që keqë dhe një ase. O, letë o kure dëmë. Njeri? Letë e bojna më gëtë, bretë. Dentisti? Ha, ndryshe? Stomatologu. Bravo! A, i qa pa në më këtë ljuhi. A, vjen, agron? A, e, dë... Shumë ofër. Më s'kallë zënë që na i kanë quqë të për emisionë. Lesh atë ka pak, lirë. Më shumë e bom jetë. Më s'kallë zënë që na i kanë dërgu në lirë, shumë për emisionë. Këtë qështë të njëjta, ka, u. Vëqë më zë bloko pëmjen.
Largo pe tabeles, largo pe tabeles. S'ko shonc. Largo ju pi kolit. Ju pi kolit. Edhe ajo është një lloj gjase që po dojmë na me bu. Kapuçi. Boll mirë, jetu e bu. Si torte po duket. Mes një qire. Kse... Plakat për kujtim ura. Lapitar? Bravo! Shko mire ki bu, Adron. Jo, ti ma t'li, ma e zërsh një pas haro mu. A ti e ki pas shumë zërë. Shërja, bre. Si gjo, si ke kiti zatu atë. Ti më gjatë o mos me t'li. Kolli, o zëtë, alo më kërë. Sëtë. Hajde, drejtor. Nëse kishë dit me bu atë kompanin që bon filma. Kjo t'i ko ke piktur. Gure. Nga t'gure. Rënë edhe n'gure. I ka sëjtë. O, da bol, mirë për bënë. Dhe qa që të... Zhoba? Nga t'zhobës. Nga t'zhobës. Kush mërë me kontë? Shumë mirë për bënë, mërë. Nejse. Nejse. Sa të më fërë ne, gujën që akumë bove që do një me gjithë. Përpresu me finalizu. Së shmiri? Jo. Duan? Bravo! Oho! O, Billy Bënja. E më që Duan. Eshte e bërë trupin. Qëtë Luan edhe qëtë Kali. Ani kërë e bëjnë këpa shumë një pëpën. Kështë e bërë trupin. Falem derën, rom. Qitë pikurë një pikë 5 milion. Arë, asë me shukë i Luan që shtë që duke. Në shukë jam e kua mi Luan duke që shtë. Falem derën, rom. Unova me bua të syrën e Luanit. E kemi edhe dikon në publik që po dënë me vizatu diqka edhe ju mi aqëllu. Hana është mesa jeme, ka që me qenë pjesë e emisionit që të ditë, po s'mune me marë. A po vjen, Hanu? Ka me vizatu diqka. Dune mi aqëllu. Okej, prit, tash ta shohem qa ka me të qëllu, urna? Shqia, na, shqia, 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 Hanu, pjot me dzidza. Okej. Okej. Telefoni shvis. Telefoni? Telefoni shvis. I banesës? File. Kodi bongët në qështë të dy. Kasafort. Kasafort. Bravo! Kasafort, ta. Bravo. Ne mi nga që lupi me vizatu zdi. Zi. Hajde qëtë me në. Bravo, Hona. Bravo, Hona. Bravo, Hona. Bravo, Hona. Hajde qëtë dhe. Se nuk ki mikrofon ti. A mund është me lajmru me thirë Arbrin me kënu një këngë? Thuj, Arbra, mund është me këndu një këngë? Arbra, mund është me këndu një këngë? Falem dire, të rubajnu! The other night, dear, while I lay sleeping, I dreamt I held you in my arm. But when I woke, dear, I was mistaken. Sunshine, my only sunshine, you make me happy when sky.
këngën e Johnny Cash, You Are My Sunshine, apo You Are My Sunshine, që shëbjen, shqip. Drita djelë. You Are My Sunshine. Shumë është këngë e bukur, shumë e mirë. Edhe kom pas i video shpesh pleqt të i knu një tjetërit që të këngë. Kuku sa këngë shumë, zëti madhë. Falënderit shumë Arbër. Për shok të e kemi drejtorin e Dykorikut, që ka dalë mu buhur vëlletaresht. Për hur i parion. I ki 10 sekunda për se cilën fotografi që dalë. A, ka fotografi, ndrohë. Dush me logaritë që 10 sekunda i ki me tregu që ashtë. Shpot. Po? Shpot. Ushtor. Po dhe? Ti ma herët. Skenderbeiro. Bravo. Skip. Se dija qarë, pe di qarë. Skip. Së një aqëllojnë kërë. Së tash e eken. Hamburger. Po, po. Qështë është gjua universale për hamburgerin që kjo. Foto. Foto, apra. Parot. Parot. Po. Shumë shpejt, vëllap i bënë. Gjo, kjo ka paskalin për këtë. Harmonik. Bravo. Po, kopion arde. Që është mirë për zbjegon, po më duke. Për të reflekton. Bashë bënë zhurëmën. Zinter. Bravo. Qëfar zhurëmën zëzë këmë bo? Me gatu? Brëm, me gatu, diqka që është... Me qka? Talusi. Talusi. Jo, me qka brumi? Me mjel. Mjel. Këtu në qitë një pite. Kënoj një kong! Jo, më paku bu në orë që e dhe laj kong. Se dinos një konga? Shine your lights. Rita Ora. Bravo. Falën derët. Se të gatu. Bone, quf, quf! Treni. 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 Po, treni. Lokomotiv treni. Pa që ju ose? Shampojn. Vin. Jo, jo, jo! O të ja e këtë bishtin. A të ja e këtë spica. Spica. Unë e pritë që që të bishtin kështë. Fangë, fangë. Jo, pasha. Jo, që flamurë. Ajde, ajde, më njënë, së problem. Ta është e qështë dish. Qështë të 10 sekund. Autolori? Bravo! Asli e s'ko, para me në. Asli e s'ko. Ula! E që se bëjshë autolore që kështë? Liber? Liber, shkull. Roman. Pret, pret. Në shkull të dojë. Hort. Shkull. Jo bre, flëtura. Që t'i hamburgere ta në izan? Margarin? Bravo! Si, Ronaldo! U t'ashtë me biskuit, bërë. E s'ta s'pe dina, mëjtë. Shulja. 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 Shtrëdhe. A, gjus? Portokal? Bra. Bra, dhe. Topi? Asket. Koshi? Poqi elektrik? Drit. Qajo është veç? Lusteri? Lusteri. Drit, are. Po, ama dush me këtësi kur është qajo. A, disco ball? Bravo, qajo god. A, që kjo është? Bomb, raket? Ja, ja. E kinu i në e sen. Kuak, kuak! Pota, pota. Shuta. Shumë e vjetër, kësi 200-300 vjetë gjatë. Sur, sur. Sur, a. Ani kuak. Top.
Ja së shtes, u kri. U kri, mate. Allo, e në knallë. Vendasnë, vendasnë. Kina më ura petë, shumë në knallë. E për që t'ju e ishë. Ardet, a kini kërkes për... Kalojmë. Urna? A kanë një kërkes ardhiti për dhëtë këna me orë dha petë, se u knaqëm. Po, gjyshë jo, kur të dëni, pa shëzotin. Pa dimë dirit, më nga boni free pass, shtu sotë. Free pass. Te loja e radhës që quhet, vazhdoj e tekstin. A e shohim fjalinë e parë ose tekstin e parë? E shohim krejt bashkë. Hajde. Arbrin e kemi që atë për çdo rast me na një mu mandej. Gjo ma të mirë bota se ka, mirë po ja që vjenë pleqnia, e kemë borgje për me la. Bravo! Drejtori. Njeri se fasi. Kjo e ka shkrivë. Bravo. Ndriljoni e ka gjithë. 5 pikur të. Se më re me durë në faqe, që ka është të të mundu, pse së buzëqesh më i manusha që kush të të ka idhënu? Se më re me durë në faqe, që ka është të të mundu, se zvusesh moj manushace, kushty t'ka ju nu. Ju afrova dhe pyta, e mnin si e ka. Me nga dalin, këthy busheshja. O da dush, da dush. Skoku me ngu muzik. Kështë vjerë, shak. A thu, hajde kënoja edhe qdo, Drilon. E di tekstin, po së... A një thuja. Kjo vesh nësë dojtë, sot së... Vyn vesh pak me njës që... A thu, është ma... Letë pavimje... Letë është pavimje... A thu, më bukur pëllopë... A thu, ti ke me... Me u kësye... Shpateda... Me qenë aty... Fati t'ilë, dështë të gjithë mund me vujtje. Mo arem qena. Falem dire të arbër. Një për tri. Një lule që më ka qelë tash, aman, mbi gjithë shohë që bënd të dritë. Një lule që më ka qelë tash, aman, një shoqe bën të dri. A prap është ndohet një lule që kanë qelë? Ka qelë tash aman. Pedim kongën do me thonë qela është, po tekst. Kurin ma keme na ze, zemrën kërë zonë. Shumë, Drilon, është një ndër kongë matë bukrat. Shumë e bukur. Shumë, mund pëlqen. Edhe një për fund e kemi. Okej. Në lagjën time. Është një shitore, kushesin karamela. Por kryesoria është punëtoria. Me rogë të kachurela. Ose, ajo s'ka tjera. Okej, o dreva, dreva, kachurela. Falem dire. Rejtori për muzikë e këna gjithë. A ju thashtë që na e kanë dërgu në Melket? Qa kanë me nga qitë? Po vesh të e pas ke qeli Melen? Këta djerët se pas kanë qitë? Këta s'kanë jetë që jo kanë kohën luftë. Jo kanë kohën luftë tineve. Shumë, shumë falimderit që keni qenë në veçkesh. Edhe që për një me veçke në keshë dhe jena kënojsh. Falimderit. Shumë simpatik, po thojnë, regjia, shumë. Shumë falimderit. Shumë falimderit, shumë. Qenë fantastik, ha? Si të mos? Unë e zatë një shkore, këmë qërë këtë emision, thë isha mos, abdin ki ishin me zëre kështë, po për një me, po kja, shumë, po...
Pas ka nevoj me zër heq. Pas ka nevoj me zër heq. Mbërvejti u knoqa. Po dhe se. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë. Faleminderit opi me e shumë. Faleminderit me. Faleminderit bravo. Faleminderit opi neve që në orë. Faleminderit që i këna gjithë kur në orë. Faleminderit për familjen tanë që ju përkujdes për dukjen. Po. Këna zhjedhni për falenderim për ftesën që na keni bo. Na me ju falenderi u juve. Okej. Se nuk është që na ftojnë shpesh shumë në emisione, sidomos klubin tonë. Një do dhurata simbolike, një a dy dhurata simbolike i kena zhjedhë për juve. Shumë, shumë falemdirët. Kjo është dresë me shumë histori. Okej. Edhe kanë djersit këtë fanel shumë sportista, shumë legenda sportit kosovar. Nashta jo bashkë qito, po qito në gjyra, po? Qito në gjyra. Edhe me knasi ja udhurojmë juve, ju dëshirojmë punë të marë, edhe me na jepë së të energjit mirë zëtë punë. Shumë, shumë falemdirët. Edhe shumë. Më përqenë kretë që ka the, që shë the. Edhe shumë e gjithë rritët. Edhe shumë, falemdirët shumë. Këto edhe ashtu në gjyrat e flamurit, thash. Po, po. Ma në e këna ditë ma herët që kanë mu bojë që të në gjyra. Jo, veç e këni ditë. Në dhejtën e këna ditë. Se më rekash herët ju pëjtë dinisenet. Ma në dishëm, a ti e për edhe vetë këtu. E vrejta, e vrejta. Unë shumë ju falenderoj, sinqerisht, e jemi knaqë sonë të me juve. Falenderoj. Po ju dëshiroj shëndet e shumë, shumë suksese. Shumë falenderoj. Shuala e trashgoni këtë sport në breza që vinë, edhe i shuala marim veshë print tash që e shojnë emisionin, po edhe ata tash që keni fmi atë, e marim veshë që sporti është shumë i rëndësishëm. E juve, do më thonë, shumë suksese. Falenderoj. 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 Falenderit shumë për juve, për mu u konë knatësi, seriozisht se këmë një vetën shumë mirë, se në shpet do me thonë. Si në shpet bashkë. Po. Transmetimi energjive ke, do me thonë, që na në dhatë mundësi që na me konë edhe vetë vetja. Falenderit shumë. Atër, une po i falenderoj krejtë këto që ajonë, komplet, që unë i me edhe djali jatë atë kërë është publik, se s'falem me to, po e kena pa po më duket, a ka pa regjia? E ka po. Faleminderit Londër, shke gjithë ku me orë. Faleminderit. Po, ti përrejnë që i kja gjendën e ngarkume. Faleminderit shumë, natën e mirë, shijemi javën ardhshme.